Mosu mërzit, mosu mërzit, e vërteta do dalë, ti ke thënë vetëm të vërtetën, je një zonjë ndërruar, të lutem vetëm lot jo, sepse me lot nuk zgjidhet. Duhet durim, forcë, ashtu siç je ti një fisnike, e vërtet. Ai puni kur të mbyllë si të shkoj pa merak. Ashtu, ashtu, ne e përshëndesim dhe Zotin e mbesh, shërim sa më të shpejt, por më shumë i drejtohemi ish bashortes së djalit dhe nusës tuaj. Ju lutem, mos lini dy pleqsh kaq fisnik të qajnë akoma. Prona është e tyrja dhe bëni mirë të gjeni mundësi për të bler prona të tjera vetë ju dhe prona që është e këtyre zotrive të kthehet atyre. Faleminderit. Faleminderit. Po një kancer e gjithë thoshëm ka përdorur si sklave më zonë. Ne di. Unë isha të ditë ditës më jeni dhe i lukesh ato mbante dy pjata qiella. Ne di. Se nuk kisha kohë të përgatuani ose të shoqëtoni pas kredisë.